Omega. نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلندريمي تقن الله سبحانه وتعالى أتى فلندريم ذا فتم بريتي انديم ذا فالي كركويم درسا صلوات ذا سلام تون يا درقويم داشور تون vullës pejgamberve Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, familjes ti, shokve ti dhe gjith atyre që e pasuan dhe e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vlezër të dashur, nëse njeriu i shikon tjerët, i shikon njerëzit dhe e shikon atë i cili është më i ngritur në çështjet dunjas, i cili është më i pasur, atëherë njeriu fillon të lakmon që tjetë edhe ai si ai, edhe harron falënderimin dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. E nëse njeriu i shikon ata të cilët janë më dobët, ata të cilët janë dvarëfër, atëherë ka mundësi që t'i ndihmon ata edhe e falënderon Allahun për të mirat e ti. Ndërsa nëse njeriu i shikon njerëz e fes, ata të cilët janë musliman të mirë, edhe lakmon që të bëhet si ata, atëherë njeriu e sheh dobësinë e vetes ti edhe gjunaheve ti. Por atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na porosit edhe thot, në çështjet e dunjas shiko ata të cilët janë poshteje, janë nën ty edhe janë më dobët se ti. Shiko ata të cilët nuk kanë shtëpia, nuk kanë bukë me ngrane dhe ujë me pi, shiko ata dhe thuaj elhamdulillah. Ndërsa nga ana e fes, mos i shiko ata të cilët janë më dobët edhe të mendosh që ti e shumë mirë, po shiko ata të cilët janë më të mirë, shiko ata të cilët i bëjnë shumë ibadet Allahut edhe e sheh vetën tënde edhe dobësinë e ibadetit tënd. Nëse njeri u ndalet edhe i shikon musliman të mirë, i shikon të parët edhe i badetin e tyre, e sheh vetën e ti edhe i badetin e ti ndaj Allahut. Nëse kthehet njeri u edhe i shikon të parët, sa i kanë kushtu për jetës tyre i badet ndaj Allahut. Thot Allahu Azza wa Jall, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. ثوي نمازي إم
kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime, gjitha janë për Allahun, la sherikele, nuk i takon ati me i shoqëru dikan tjetër. Këtë ajet e kuptun të parët edhe e dhan jetën e tyre, tër jetën e tyre, një badet ndaj Allahut, wa mahjaja wa mamati, edhe jeta ime edhe vdekja ime, tjetë për hirë të Allahut. Ata kështu e kuptun këtë ajet, ndërsa sa prej njerëzve sot, nuk jetën për Allahun. Disa jetën për dunjat, knaqen edhe dëfrehen, e disa tjerë jetën për njerëz, edhe për fjalet e njerëzve, edhe nuk praktikon do njëherë sunetet, sepse kanë me fol njerëz, nuk ndalon prej harameve, sepse kanë me fol njerëz, nuk largohet prej dyshimeve, sepse njerëz kanë me fol, nuk jeton për Allahun, jeton për tjerët, e kjo është fatkeqësi mesin ton, të parët ton, sahabet, selefi, kanë qenë shumë sinqert me Allahun subhanu wa ta'ala, edhe jeta e tyre ka qenë, e sinqert ndaj Allahut. Thot Muhammed ibn Wasi' tregon për shokët e ti, për gjeneratën e ti, qëfar sinceritet i kanë pas. Thot kemi pas njerëz në safat ton, që janë fal afër neve, në gjitur me neve, edhe është lagë mjekra e tyre prej lodve, ndërsa ne nuk e kemi vrejt fare. Aq kanë qenë sinqert me Allahun, mjekra është lag prej lodve, ndërsa i afërmi i ti në saf, nuk ka pas mundësi me e vrejt. Një prej të parve i cili quhet Ali ibn Husein, për këtë person të regojnë njerës të Medine, të cilët janë furnizu deri 100 familje, janë furnizu një kohë gjatë, ju ka ardhë ushqimi të dera, nuk e kanë ditë prej kujtë po vjenë, deri kur? Deri kur ka vdek Ali ibn Husejni, kur ka vdek ky person, atëher e kanë kuptu që ushqimi ka arë prej këti, se ma ushqimi nuk vjen. Kështu kanë qenë sinqert me Allahun, punë të tyre nuk i ka ditë dikush tjetër. Si ka qenë namazi i tyre, i badeti më i madh i këti dini, si ka qenë namazi i të parve tanë. Said ibn al-Musayyab, një prej tabiinëve të mëdhej, thot që 40 vite nuk ka thirr ezani përveç se unë kam qenë mrenda në xhami. Që 40 vite, jo 40 ditë, 40 vite nuk ka thirr ezani ndonjëherë e unë mos jem mrenda në xhami. E për neve, ne nuk thëmë 40 vite mos në ikë namazin gjami, po mos në ikë spaku namazi fare, e sa prej muslimanve për 40 vite, Allahu e din sa namaze ju kan ikë. Jo në gjami, edhe në shtëpi, sa prej muslimanve, sot mbyten duke falë kaza, sot lodhen duke falë kaza, pse se me qindra apo mire namaze, ju kanë bet njëtën e tyre. Sa prej njerëzve ende vazhdojnë, edhe i thonë vetit musliman, edhe ju ikin namazet e tyre, pa kur farë problemi. 40 vite nuk i ka ik namazin gjami. Othmani radiallahu anhu, i cili për një rekat natën e ka lexu gjithë Kur'anin, për një rekat pas Fatihas prej Alif Lam Mim deri min el jinneti wan nas, ne nuk po mundohem me jarit ata se s'kemi mundësi, po s'paku më u mundu me i pasu ata një badetin e tyre. Nëse ajtë të natën e ka lexu gjithë Kur'anin, në spaku namazet farze, kemi mundësi me lexu pak edhe me falë namazin ashtu si e kërkon Allahu prej neve. Po sa prej neve të cilët e falim namazin, nuk e falim ashtu si kërkon Allahu prej neve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një ditë prej ditëve një personit i cili e fali namazin, i dha selam pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e sallallahu alaihi wasallam tha, irgji, fa salli, fa innaka lam tusalli, fa kthehu edhe njëherë, edhe falu, se ti nuk je falë.
Atër u këthy kjo person, e fali namazin për zdyti, pejgamberi sallallahu sallam i a thad njëtët fjal, u këthy edhe e fali për streti, pejgamberi sallallahu sallam i tha, falu se ti nuk je fal, tha nuk di ndryshe ja Rasulallah, tha kur të falesh, qetësohu mirë, bane rukun si duhet, bane sejden si duhet, e kështu me radhë, e sa prej neve sot, të cilët e falim namazin, duhet me dal dikush të dera dhe me në thonë, o gjemad, bashk me imamin, këthehuni edhe njëherë faluni, se ju nuk jeni falë. Wallahi, kjo është e vërtet edhe realitet në për shumë gjamia tonat, të cilëve duhet dikush me në këthy edhe me në thonë, faluni, se ende nuk jeni falë. Pse? Se rukuja nuk bëhet si duhet, edhe sejdja nuk bëhet si duhet, edhe ti nuk ki mundësi me mbri imamin, edhe kjo është namaz, ndërsa namazi i të parve ton, nuk ka qenë kështu, nuk ka qenë kështu namazi i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo i sahabve, apo ata që e kanë pasu rrugën e tyre. Abdullah ibn Zubejri, kur ka dalë mu falë në qabe, prej larkë është dukë si kur me qenë do një dru i cili nuk lëviz për një kod gjatë, e shikon ti me orë të tëra, nuk lëviz fare, që ndron namaz ndë Allahut, jo me orë. Nëse e vonon namazin 5 minuta apo 10 minuta, edhe kjo më ka ndodh mua edhe disa tjerve, të cilët nëse e vonojnë pak namazin gjami, shumë prej gjematit fillojnë muan ku, dikush mundet me mbajt abdesin, e dikush ka pun, e dikush është në zonë, kur del para Allahut, si tjep selam, mandej ka mundësi me mbajt abdesin gjithë ditën, ka ko bastaj për pun të dunjas gjithë ditën, po kur del para Allahut, fillon shejtani me vezveset e ti, nuk ka sabër me qëndru namazin e ti, e sahabët pare tanë, nuk kanë qenë kështu një ibadetet e tyre, pare tanë edhe ibadetet e tyre, dalën shumë prej ibadeteve tona, për atë i përmendim të raste edhe këshillojmë veten edhe tjerët, që të mundohen t'i pasojmë ata dhe rrugën e tyre. Të parët ta nuk kanë heshtë, kur ka pas ndonjë mëkat para syve të tyre, parët ta kanë urdhrun të mirë edhe kanë ndalu prej gjunaheve, edhe nëse tjerët janë hidhru me ta, ndërsa sot para neve banë loj loj gjunahe, po shumica e jo në heshtim, pse mos në hidhrohen tjerët. Ebu Bekri radiallahu anhu, një dit prej ditve hyni të shtëpia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte ra me pushu, ishte këthy ka anë e murit, ndërsa dy vajza këndonin në ditë feste, në ditë bajrami, këndonin me def. Kur hyni Ebu Bekri radiallahu anhu tha, zani i shejtanit në shtëpinë e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, si e dëgjoj defin, i ndaloj me njëherë, zani i shejtanit në shtëpinë pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Atëherë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, i cili ende nuk kishte flejt, u këthy edhe tha, o Ebu Bekër, lejlet këndojnë, sepse edhe ne i kemi festa tona, lejohet në bajram, apo në festa, që vajzat këndojnë me dev, kjo është ajo që është e lejuar në islam, edhe kjo është ajo që ka qenë të sahabet, ndërsa sot për fat keq, ka prej njerëzve të cilët, ndoshta Ebu Bekrin radiallahu anhu, do të kishin quajt ekstremist, apo do të kishin quajt terrorist, apo do të kishin quajt vahabist, apo loj loj emra tjerë, pse? Se Ebu Bekri ka ndalu edhe e ka bo haram muzikën, apo ka qenë ekstrem e kështu me radhë. Pse? Se sot gjenë njerëz të cilët të lavdrojnë muzikën, thënë që muzika e ka prej ardhjen prej fez, thënë që muzika e ka kuptimin zë i me lajkeve. Qka thot Ebu Bekri? Thot zani i shejtanit, ndërsa sot njerëz thënë muzikë, qka do në thot? Muzik dhe në thëtë
za i me lajkeve. Allahu në rujt. Allahu subhanu wa ta'ala kur ju tha shpirtrave, e les tu bi rabbikum, a nuk jam unë zoti juaj, kalu bela, thanë gjithë se si ti e zoti jonë. Edhe këtu si pas disa njerëzve, pas ka pas muzik, në këto tinguj, pas ka pas muzik, në udhu billah, sot, lavdrohet harami para gjithë njerëzve, ndërsa në të kohë është kundërshtu harami prej gjithë njerëzve. Dallimi është shumë i madhë, nëse një gjë është qujtë dikur, zë i shejtanit, sot me u qujtë, zë i me lajkeve. Pse? Se nuk pas ka ndinin Allahut asë një argument se muzika qenë ka haram. Subhanallah, thot Allahu Azza wa Jall, wa mine nasi me jeshteri lehu al hadithi, li ju dhille anë sebilillah, ka prej njerëzve të cilët blejnë fjalë boshe. Pse? Për me deviju ty prej rrugës Allahut. Qka janë këta fjalë boshe? Thot Abdullah ibn Mes'udi, radiallahu anhu, sahabi, shok i ngushti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili thot për veten e ti, nuk ka asë një ajet në Kur'an, mbi 6600 ajete, nuk ka asë një ajet përveç se e di kur ka zbrit, ku ka zbrit, edhe pse ka zbrit. Kjo është njohuria Abdullah ibn Mesudit ndaj librit të Allahut, ndaj fjales Allahut. Thot Abdullah ibn Mesudit, lehu al hadith, fjal boshe, janë kongët edhe muzika. Kjo është fjale atyre, e jo fjale e këtyre të sodit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e vërteton ate e cila thuhet sod. Thot, ka me arë koha që kanë me dalë njerëz edhe kanë me leju alkoholin, zinan, mëndafshin edhe muzikën. Ka me arë koha që kanë me dalë njerëz të haptas edhe kanë me leju muzikën. Kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe kështu po vërtetohet sot që dalin njerëz edhe e bëjnë halal muzikën. Allahu na rujt. Kështu kanë qenë parët në urdhër ndaj të mirave edhe ndalim ndaj të këqijave. Të parët tanë edhe ibadetet e tyre duhet t'i kujtojmë, t'i përmendim, t'i analizojmë edhe të mundohen t'ju përngjasojmë atyre, pa marë parasysh ka thënë tjerët. A ju bëhet qefi njerëzve? A hidhërohen njerëz? A ju prishet qefi? Ajo nuk është përgjegjësia jonë. Përgjegjësia jonë është që ta themi hakun edhe Allahu t'jeti kënaqur me neve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush mundohet me e kënaq Allahun duke i hidhru disa prej njerëzve, Allahu bëhet i kënaqur ndaj ti. E kush mundohet me i kënaq njerëz duke i hidhru Allahun, Allahu e lën atë me njerëz edhe ai nuk është mbrojtje të Allahut. Neve kërkohet prej nesh të mundohem të arrim mrazin Allahut, tjetë Allahu i knaqur me neve. E për njerëz, ajo është krejt çështje tjetër e cila nuk është përgjegjësi e jona. Të parët tanë, në shumë i ibadete tyre, kanë qenë edhe janë shembul për neve prej cilve duhet marim sim. Të parët tanë, nëse shikojmë sadakan e tyre, nëse shikojmë sakrificat e tyre, e shohim se sa kanë fliju në rrugën Allahut. Sa prej parve kanë qenë gatshëm me edhon gjithë pasurin e tyre për hirtë Allahut. Ju e dini rastin e Ebu Bekrit edhe Omerit, kur Omeri radiallahu anhu tha, sot kam me ja kalu Ebu Bekrit, kështu kam bo garan pun të mira. Sot kam me ja kalu Ebu Bekrit, e pastaj e mori gjysën e pasuriz edhe i adhuroj pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem. E kur ardh Ebu Bekri, e kishte sill gjithë pasurin e ti. Tha, o Ebu Bekr, qka i ke lanë familjes tënde? Tha, ja Rasul Allah, ja kam lanë Allahun edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nuk i kishte lanë kur gjë familjes ti. Ata e kam dhonë gjithë pasurin. Ne ndoshta nuk kemi mundësi me e dhonë as gjithë pasurin, as gjysën,
Po spaku me e dhan atë e cila është obligim dhe e cila është 2.5%, 2% e gjys dhe e cila quhet zekat edhe është farz në dinin Allahut. Po për fat keq sa prej muslimanve as zekatin nuk e japin, sa prej muslimanve as nuk e din kur jepet zekati, si jepet zekati edhe sa jepet zekati. Mos flasim për sadaka, edhe në këtë kohë ka prej njerëzve që kemi nevoj me marë mësim prej tyre. Tregon një person i cili është në Saudi, edhe kjo e cila ka ndodhë në këtë kohë, një person i cili e kishte pa ander pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Allahu na e mundsoft edhe neve ta shohim ander ftyrën e pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. E kishte pa ander një nat pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, i cili i kishte than oti filan, në filan qytetin, në filan lagjen, në filan shtëpin është një person i cili ka me qenë gjennet me mua afer, si kur këto dy gishta, ka me qenë gjennet me mua. Thot kjo person e pash këtë andër, po nuk e dija a është e vërtet, a ka mundësi me ndodhë, apo qka do në thot kjo andër, e pastaj natën e dytë e sheh të njëjtën andër, edhe thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, shko edhe përgëzoja atë filanin me gjennet. Thot u habita me këtë andër, thot natën e tretë, për sëri e pas njëjtën andër, shka edhe përgëzoja filanin me gjennet. Thot atëher u nisa për nëtë qytet, për nëtë vend, për nëtë lagje, edhe e pas atë shtëpin të cilën e kisha pa në andër. Edhe shkova trokita ndër, edhe prita që kur del ndo një djetar i madh, apo alimi ma i madh i Arabisë Saudite, apo ndo një takva i cili kur ta shohësh, ta kujton Allahun. Thot kur e hapi derën, doli një njeri krejti thjesht, si kur ne gjithë, pa kur fardalimi, doli një person, ta shoti filan, a i ti filan filani. Tha po unë jam, thash a kam mundësi me hy me fol pak me ty, tha po urdhno. Tha o ti filan, e kam pa ndër pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, i tilim ka urdhru me ardh edhe me të përgëzu me gjennet. Tha subhanallah, tha a ban me dit qka është puna jote, a ban me dit ti qka ban, që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam me të përgëzu me gjennet. Tha wallahi ndoshta nuk kam ba diçka tjetër, përveç se afër me një kojshi i imi, pas i ka vdek domaqini asaj shtëpije, e kam vendosë dhe kam thanë gjdo rogë që kam me marë, në fund mujit kam me ndonë dy pjesë, gjysën për familjen time, e gjysën për ata jetima. Thot ka mundësi kjo me qenë, atër kjo thot po wallahi kjo është, pse? Se ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ana wa kafilu li jetimi, fil gjennet i kehatejn, unë edhe kujdestari jetimit, jemi në gjennet si kur këto dy gishta, edhe në andër më ka thonë që ti e me atën gjennet, afër si kur këto dy gishta, ky është shkaku që ti e ke arrit gjennetin Allahut, me ndajtë rogën gjdo muaj, gjysën për veti e gjysën për jetimat. A thu sa ndajmë ne prej atyret hollave që i kemi, prej pasuris që ne e fitojmë rënda muajit, në fund muajit, sa ndajmë për hirtë Allahut, gjysën, apo nuk ndajmë edhe një pjesë më të vogël për t'i ndihmu ata të cilët kanë nevoj edhe për kafshatën e gojës, ata për të cilët nuk kanë mundësi sot edhe të nxehen shtëpit e tyre, edhe nëse është dimri i ftohtë. Sa prej neve ndajmë prej pasurisë tonë gjdo muaj për ata të cilët janë nevojtarë. Allahu subhanahu wa taala na bof prej atyre që i pasojnë parët tonë në ibadetet e tyre.
Allahu na bo prej atyre që i marim shembul ata të mirët edhe të parët, e nuk ju përngjasem atyre të cilët e shtrembrojnë dinin edhe e levizin edhe i ndryshojnë argumentet e dinit ashtu sikur kanë qef për vetet e tyre. Vlezër dashur, këta kanë qenë parët tanë të cilët ne duhet t'i pasojmë, të cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ka urdhru të shkojmë në hapat e tyre. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a i cili jeton pas meje ka me pa ihtilafet shumëta, e që ne jemi duke pa ihtilafet shumëta, mos pajtimet shumëta, kundërshtimet shumëta, cila është gjithja? Thot sallallahu alaihi wasallam, aleikum bi sunneti, pasoni sunnetin tim, wa sunneti l'khulefai rashidin, el mahdijin min ba'di, edhe pasoni sunnetin e khulefai rashidinve, pasoni Ebu Bekrin edhe Omerin, pasaj sahabet edhe tabiinet. Kjo është rruga e vërtet edhe rruga e pastër e islamit edhe e pasuesve pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Kështu kanë qenë parët tanë prej cilve duhet të marim si në gjithë. Sahabet edhe të parët selefi nuk kanë qenë vetëm disa aspekte dalluar, kanë qenë dalluar në shumë aspekte të cilat duhet t'jenë shembul për neve. Zemrat e tyre kanë qenë gjana edhe kanë pas mundësi me toleru edhe me falë vlaun e tyre, e që shumë prej neve sot nuk kemi mundësi me ja falë vlaut qoftë edhe një fjalë më e vogël. Ebu Bekri radiallahu anhu, i cili ishte baba i Aishës radiallahu anha, për të cilën shpifën munafikat edhe than që karan zina, e shpifën derin e Ebu Bekrit. Në këtë rast doli një person i cili quhet Mistah, edhe i cili kishte fol në derin e Ebu Bekrit radiallahu anhu, e pasi erdhen ajetet prej Allahut edhe e zbritën edhe e pastrun Aishën derin e saj, atër Ebu Bekri i cili i kishte ndihmu Mistahut vazhdimisht, i cili kishte qeni varfër, tha Ebu Bekri, ma nuk kam me ndihmu, ma si ka fol kunder meje, kunder nderit tim, ma nuk i ndihmoj Mistahut. Allahu subhanahu wa ta'ala i zbriti disa ajete edhe tha, e la tu hibbune en jaghfir Allahu lekum, a nuk doni që Allahu juve t'ja u falë gjunahet, falje edhe ti vlau tënd. Atar Ebu Bekri filloj që të vazhdon pasurin të jeb edhe ti ndihmon këti personi, edhe pse kishte shpif kunder nderit ti. E sot kush ka shpif kundër nderit ton? Kush ka fol fjalë ashtranda që ne nuk kemi mundësi me ja fal? Ndoshta qoftë edhe një fjalë më e vogël, prishet vllau me vllaun, prishen njerëz edhe në mesin e familjes, prishen edhe muslimanë të cilët falen në një saf, prishen edhe vëllezrit të cilët gjithë thonë se e pasojnë sunetin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po kur vjen qoftë edhe një problem më i vogël, ngushtohen zemrat edhe nuk janë gjendje me fal qoftë edhe për hir të Allahut. E Allahu thot, a nuk doni ju që Allahu t'ja u falë gjunahet? Nëse doni që Allahu me t'falë ty, duhet edhe ti me e falë vllahun tënd, e që Allahu t'lëshon rahmet mbi teje edhe mbi gjithë vlezrit edhe mbi gjithë muslimant me faljen e njëri tjetrit. Vlezër të dashur, të parët tanë, nëse i krasojmë ibadetet e tyre, e shohim largësin edhe dobësin e ibadeteve tona. Nëse e shohim vetëm një ditë të ibadeteve tyre, nëse e shojmë Ebu Bekrin radiallahu anhu sa ka bo ibadet mbrenda një dite, në të cilën pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam tha, a ka dikush prej jush sot i cili është agjerushëm? Tha Ebu Bekri radiallahu anhu, une ja Rasulallah. Tha, a ka dikush prej juve sot që ka përqil ndo një gjenaze? Tha, une ja Rasulallah. Tha, ka dikush prej juve sot i cili ka dhon sadaka në rrugën Allahut? Tha, une ja Rasulallah. Tha, ka dikush prej juve sot
i cili e ka vizitu një cmur, tha une ja Rasul Allah, tha sallallahu aleyhi wasallam, nuk të bohen gjitha këto të mira të një person, përveç se është prej i banorëve të xhenetit, gjitha këto ibadete brenda një dite. Ne nuk kemi mundësi me arritë Ebu Bekrin e as sahabët nuk kemi mundësi me i arritë as njëherë, po atë që e ka bo Ebu Bekri mrenda një dite, a kemi mundësi ne me e bo mrenda një muaj? Ai që ka bo për një dit, a kemi mundësi ne me bo për një muaj? Ndoshta kemi mundësi, po për fat keq, ndoshta kalojnë shumë muaj, e që gjitha këto ibadete ne nuk i bëjmë për hir të Allahu subhanahu wa taala. Ndoshta kalon një muaj e shumë prej muslimanëve nuk e agjerojnë asnjë ditë për hir të Allahut. Ndoshta kalon një muaj e shumë prej muslimanëve nuk përcjellin një të vdekur, apo nuk vizitojnë një smur, apo nuk japin sadaka në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Vëllezër dashur, kështu kanë qenë parët tanë, kështu duhet mundohemi edhe ne t'i pasojmë ata dhe të pasojmë rrugën e tyre. Lusim Allahun subhanu wa ta'ala që Allahut në banë prej atyre që e pasojmë pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam, në banë prej atyre që i pasojmë sahabët edhe tabiinët, në banë prej atyre që mundohem të bëjmë ibadet ashtu si janë mundu ata. Allahut në banë prej atyre që e falim njëri tjetrin edhe i hapim zemrat ndaj vëllezërve ashtu si kur kanë qenë ata. Allahu subhanahu wa ta'ala na ban prej atyre që do të qëndrojnë xhenetet Allahut zbashku me sahabët, me pejgambert Allahut dhe me muslimant e mirë. E kulu kauli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الصدق في القول والعمل. اللهم ثبتنا على الحق يا مقلب القلوب ثبتنا على الحق. يا مقلب القلوب ثبتنا على الحق. يا مقلب القلوب ثبتنا على الحق. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم فك أسر المسلمين في كل مكان. اللهم ثبتهم. اللهم ثبتهم. اللهم ثبتهم. اللهم يسر أمرهم. اللهم يسر أمرهم. اللهم يسر أمرهم. اللهم انتقم من أعدائك أعداء الدين.
اللهم انتقم من أعدائك أعداء الدين، اللهم انتقم من أعدائك أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Oh, man.